Shëtërisha, si jeni? Mirë, si po shkojnë? Mirë, sot bëjmë vaksinimin e dializantëve në QSOTE. Ndërkohë që po organizojmë në të gjithë Shqipërinë. Praktikisht aty ku janë qendrat e dializës, bëhet dhe vaksinimi i tyre. Përshëndetje, si jeni? Mirë, si kaluat? Sot do bëjmë edhe vaksinën që të mbrohemi. Skleroza multiple e tjera. Shumë mirë. Përshëndetje, si jeni? Mirë. Mirë, vaksina përfundoi. Me shëndet. Tani do të jeni më të mbrojtur, po prap duhet të jetë kujdesi maksimal. U gëzova shumë se të kam parë vetëm në fotografi. Bashkë kemi folur që të kujdeseshim pak për shëndetin tënd. Edhe ka vajtur shumë mirë. Gjithë ekzaminime shumë faleminderit. Asgjë, dhe unë detyrën bëjmë. Je shumë i mirë, je i fortë, je i fortë. Shumë faleminderit. Faleminderit nga zemra. Shumë gëzohem shumë që është mirë. Se imagjinon dot sa e lumtur që jam. Iku mbaroj, ëh? Faleminderit. Me shëndet. Shumë faleminderit shumë. Shumë për shërbimin, për të tëra. Ai, dhe iku, mbaroj. Mbaroj, nana. Gjithë të mirat, me shëndet, me shëndet. Ajde, të ta japëm këtu. Ashtë. Po fillojmë vaksinimin e personave me smundje kronike, të riakutizuara, apo persona që marrin një lloj mjekimi të vazhdueshëm, i cili është tepër i rëndësishëm për shëndetin e tyre. Ajo çfarë është duke ndodhur tashmë në të gjithë territorin e vendit është që po vijohet me vaksinimin masiv të popullatës plus 60 vjeç. Kemi vijuar me vaksinimet si pas fashave të grup moshës, pra jemi dedikuar grup moshës plus 69 dhe duke zbritur në grup mosha tjera deri në plus 60, kjo në varsi të planeve individuale që bëjnë vetmjësit vendore të kujdesit shëndetësor, pra në trajta rajonale, me mbritjen e vaksinave Pfizer ditën e djeshme, por edhe në tërsi, me shpërndarjen e gjithë vaksinave të Sinovac, kemi një vijimësi shumë të mirë të vaksinimit pra në të gjithë kategoritë dhe grup moshat. Sot kemi filluar vaksinimin e dializantëve, janë më shumë se 1200 dializantë të cilët do të vaksinohen dhe po vaksinohen në gjithë vendin. Kemi vendosur që vaksinimi dializantëve edhe për të ndjekur kushtet e sigurisë, por edhe për të mundësuar vaksinimin e shpejtë të tyre të kryhet pranë qendrave të dializës, qoftë në sistemin publik, qoftë në sistemin jo publik, dhe gjithashtu edhe vaksinimin e të transplantuarve dhe sigurisht edhe me rekomandimin e mjekut të familjes, vaksinimin me përparësi të gjithë atyre individëve të cilët kanë sëmundje kronike të riakutizuara. Është e rëndësishme për të theksuar që nevojitet gjithmonë rekomandimi i mjekut, për gjithë ata të cilët duhet të marrin vaksinën sipas fashave të grup moshës, por edhe sipas prioriteteve të grupeve të riskuara që i përkasin. Janë tashmë të vaksinuar për sa i përket grupeve të riskuara, mjekët, infermierët, po përfundojmë me arsimtarët e shkollave të sistemit pra jo publik. Kemi përfunduar dhe jemi në përfundim e sipër për efektivitet të policisë në Tiranë, pra edhe në të gjithë qytetet e tjera. Gjithashtu po vijojmë ashtu sikur se e tham sot me vaksinimin e dializantëve dhe të transplantuarve dhe sigurisht edhe të atyre të cilët kanë sëmundje kronike të riakutizuara. Kemi vijuar pra me vaksinimin masiv të popullatës dhe do të arrijm sot mbi 270.000 vaksinime, ndërkohë që kemi arritur që të vaksinojmë pra me dozën e parë mbi 190.000 të moshuar, sigurisht kjo jep më shumë garanci për mbrojtjen e jetës tyre dhe ne do të vazhdojmë të jemi po kaq të kujdesshëm për vijimin e rivaksinimit pra me dozën e dytë
dhe ne duam që të arrim ato objektiv ambicioz që kemi vendosur vetes që të që brenda muajit maj pra të kemi arritur një numër 500.000 vaksinimesh, sigurisht për të arritur dhe planin ton ambicioz të vaksinimit të gjithë popullatës brenda pranverës së vitit të ardhshëm.